Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se erdhët në emisionin Meditime Ramazani. Në studio kemi të ftuar hoxhën e nderuar Alban Kalin, i cili është imami i parë i xhamisë së Parrucës, gjithashtu momentalisht imami i xhamisë së Plumit. Hoxhë nderuar, mirë se erdhe dhe mirëmbrëma. Mirë se u gjetme, e falemndes për ftesën. Tashmë, siç e kemi theksuar edhe në për emisionet e tjera, kemi hyrë në atmosferën e muajit të begatë të Ramazanit. Allahu Azza wa Jalla këtë muaj ka veçu duke e bërë ndryshe nga muajt e tjerë, sepse ka një madhështi tjetër për arsye të Kur'anit. Xhebraili alayhi salam është meleku më i madh. Pse? Sepse ka lidhje me Kur'anin, është ai melek i cili ju solli shpalljen të gjithë pejgamberëve, por edhe pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pejgamberi jon Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi më i madh, më i lartë, më i dashur i Allahut, sepse Allahu xhalla shanehu i zbriti atij Kur'anin famlart. Ramazani gjithashtu është muaji më i madh nga muajt e tjerë, sepse në të është zbrit Kur'ani, dhe nata e Kadrit gjithashtu është nata më e madhe, është një natë e begatë, është një natë në të cilën Allahu xhalla shanehu e derdh mëshirën e tij mbi robërit e tij besimtar, sepse pikërisht në atë natë ka zbrit Kur'ani famlart. Nga këtu kuptojmë se kushdo që ka lidhje me Kur'anin në varësi të afrimitetit të afërsisë me Kur'anin, aq afër është me Allahun Azza wa Jalla. Nëse don të jesh i dashur tek Allahu Azza wa Jalla, lexoje librin e Allahut subhanahu wa taala. Nëse don të jesh ndryshe nga njerëzit e tjerë, nëse don që të jesh i lartë tek Allahu Azza wa Jalla mbi njerëzit e tjerë, atëherë merru me leximin e Kur'anit edhe gjatë Ramazanit, por edhe në muajt e tjerë. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, më i miri ndër ju është ai i cili e lexon Kur'anin dhe ju mëson atë të tjerëve. Për të mos u zgjat më tepër në lidhje me rëndësinë e Kur'anit, leximit të Kur'anit dhe asaj praktikës së leximit të Kur'anit gjatë muajit të Ramazanit, unë do t'i la fjalën hoxhës Alban Kali. Urdhëroni nderuar. Edhe herë të shpreh falënderimet për ftesën dhe për hyrjen e sinqertë që i bën programit ton. Hyrja e ngrohtë është një mikpritje e jashtëzakonshme për çdo të ftuar. Me uni njeriu si në shtëpitë vet, të fol me një vëlla dhe me një mik të vetin është kënaqësi e madhe. Aq më tepër kur tema është Ramazani, Kurani, kur temat janë kaq të shehta dhe kaq dashuna, atëherë ky program me të vërtetë që merr një rëndësi të veçantë. Ndoshta këto tema janë shumë të trajtuara, për çdo vjet trajtohen nga teolog të ndryshëm dhe për çdo vjet duket sikur njeriu përballet për herë të parë me këto tema, sepse këto tema ruajnë freskinë, thellësinë dhe ruajnë dimensionin shpirtëror në mënyrë të vazhdueshme. Me fol për muajin e Ramazanit dhe për Kur'anin, për mua ka qenë kënaqësi gjithmonë dhe kjo kënaqësi është e pranishme edhe në këtë moment. Gjithmonë më ka bërë përshtypje fillimi i shpalljes, sepse për me kuptu diçka duhet me pa rraj, duhet me pa fillimet, mandej zhvillimin, mandej fundin. Kemi një profet i cili nuk ishte ba profet, i cili ishte hala Muhamedi, një person i besueshëm El Emin, një person i dashur, një person bujar, një person që gëzonte një status të jashtëzakonshëm në shoqërinë ku ai jetonte. Mirë po, ky njeri, pra njeriu Muhammed, deri në këtë moment, kishte pak kënaqësi të vazhdueshme në lidhje me realitetin ku ai jetonte. Mendonte se shoqëria nuk funksionon siç duhet, mendonte se të varfrit shtypeshin, mendonte se gratë përbuzeshin, mendonte se jetimet përbuzeshin dhe nuk përkraheshin, mendonte se ka një krizë, ka një kaos social. Dhe si gjithmonë, njerëzit me shpirt të ndjeshëm e gjejnë zgjidhjen, jo duke u bë palë me të keqen, por duke u distancu dhe duke u largu nga e keqja. Dhe profeti Muhammed a.s. largohej vazhdimisht në shpellën Hira dhe kërkonte një zgjidhje, kërkonte një ndihmë, kërkonte një frymëzim
dhe këtë frymëzim ai e kishte në qendër të shqetësimit tij, këtë zgjidhje e kishte qendrën e qenies tij. Dhe pikërisht në këtë moment, kur kërkesa është shumë e madhe dhe kur të gjithë presin një profet, e profeti pret një shpallje, pret një zgjidhje, atëherë ja beh Kurani, ja beh Allahu Gjellëshanuhu nëpërmjet Gjibrailit dërgon Kuranin famlart tek Hazreti Muhammed Mustafa alayhi salam, e dërgon e fillon, si të themi, dërgimin dhe mandej këto ajete e trondisin profetin Muhammed a.s. I japin atij një dimension dhe një ngarkesë dhe një detyrë profetike atij. Ai shkon dhe në mënyrë graduale e përhap këtë energji, këtë vërtet dhe këtë shpallje nga zemra në zemër tek të gjithë njerëzit, duke filluar nga familja e vet, nga të afërmit, mandej tek njerëzit e tjerë. E ceka kyte për me tregu që Kurani në fakt nuk mundet me ndihmu një person, zemrën e një personi i cili nuk është në kërkimin e të vërtetës. Kurani nuk mundet me trokit në zemrën e një personi i cili ka arrogancë dhe mendjemallësi dhe që mendon se është në rregull kur ai ka të ardhurën e mjaftueshme, kur ai ushqehet siç duhet, kur i ka kryer nevojat materiale të familjes tij, dhe mendon se detyra e tij është thjesht me ushqy fizikisht vetin dhe me ushqy ekonomikisht familjen. Dhe nuk e kap një krizë shpirtërore për me thënë këto njerëz janë në amanetin tem, unë jam kryetari i familjes dhe nuk kam për të kenë gjithmonë, dhe këto janë në amanetin tem jo vetëm për të zhvilluar në pikpamje biologjike dhe fizike, por unë duhet me i dhanë tyne një moral, unë duhet me i dhanë tyne një referencë, duhet me i dhanë tyne një besim, duhet me i dhanë tyne një dituri të veçantë. Kur një person nuk e lin këtë lloj shqetësimi, atëherë Kurani është një libër si tan tjerët, për te që kur ka kohë mund ta lexoj, kur s'ka kohë e lën raft, e xen pluni, e xen myku e me radhë. Mendoj që problemin, do të thënë, gjëja kryesore që duhet me bëj njeriu thellë në brendësinë e tij, është me ngjall nevojën për të vërtetën, me e pa vetin si të pamjaftueshëm për me zgjidhur të gjitha situatat vet nëpërmjet zgjidhjeve racionale dhe po them vetë materialiste që i ban situatave. Dhe me një afër vetit atë frymën shpirtërore, me një afër vetit Zotin i cili thot në Kur'an unë jam afër se ta marrë i qafës ndaj njeriut, nuk jam larg këtij, me fillu me një praninë e Zotit dhe tu e një praninë e Zotit, me fillu me i kërku vetit llogari, kjo prani që është kaq afër meje, që më ka kriju mu, sepse unë nuk kam mundësi me kriju asgjë, e jo ma vetin, çfarë kërkon prej mejet? Cili është qëllimi jem i krijimit, pse ka marrë jetën e kësaj bote. Unë jam kalimtar, jetoj jashtëzakonisht pak. Çfarë i duhet për jetësisë prania jame këtu? Cila është detyra jame, vetëm me hangër, me pi, me u kultivu, me u plak dhe me vdek? A thu njeriu ka një ndryshim prej krijesave të tjera, të cilat edhe ato ushqehen, edhe ato shtohen, edhe ato në pikpamje biologjike jetojnë, aq sa i ka dhënë Zoti mundësi për me jetue, mandej zhduken, sepse vdekja për krijesat e tjera është zhdukje, kurse për qenie njerëzore nuk është zhdukje, është thjesht një kalim nga një botë në botën tjetër. Dhe është një transformim, është siç e them unë me kalu nga një jetë me vdekje në një jetë pa vdekje, dhe vetëm kjo është një ngushëllim i jashtëzakonshëm, po kalon në një jetë ku ti nuk e ke më frikën se ke me vdek më. Mirë po, me që ti po kalon tek ajo jetë, sigurisht që duhet me marr diçka prej këtu me veti. Dhe në lidhje me jetën tjetër, në lidhje me sekretin e krijimit ton, në lidhje me urtin e të kanonit ton, jetën e kësaj bote, në lidhje me obligimet tona ndaj Zotit, ndaj krijesave tjera, ndaj vetes, ndaj familjes, ndaj shoqënisë e me radhë, Allahu Gjellëshanuhu i ka shpallë profetit Muhammed a.s. Në muajin e Ramazanit i ka shpallë Kuranin, i cili është një libër që nuk lexohet vetëm me fjalë, por duhet me u lexuar me mendim. Shpeshherë librat ndërmjet rreshtave kanë kuptime të jashtëzakonshme dhe e mira nuk është në mënyrë mekanike me lexu një libër pa e kuptuar, pavarësisht se çdo shkronjë ka sevapet e veta, por kur ti nuk ke asnjë çastje kuptimore ndaj librit, e lexon në mënyrë mekanike atë dhe nuk merr vesh kur gjë, kur ti del nga muaji i Ramazanit pa u pajis me ide të reja, me mendime të reja, me frymëzime të reja, kur ti del
thjesht nga muji i Ramazanit me një sure dytë mësuar me përmendsh në mënyrë mekanike, atëherë kjo tregon që shqetësimi jot nuk pas ka qenë shumë i madh në lidhje me ato pyetjet ekzistenciale që unë i bana, sepse me mësu përmendsh mëson edhe një papagall, me mësu përmendsh mëson edhe një fëmijë, mi po përgjithësia lind atëherë kur mendja pjeket dhe kur mendja shtron pyetje dhe unë i mshoj jashtëzakonisht faktit, i mshoj shumë faktit që njeriu duhet me ditë me i shtru pyetje Kuranit. Kur ke një pyetje, duhet me shku te Kurani dhe me ja bë pyetjen Kuranit, dhe unë jam i sigurt që gjatë leximit, Allahu xhaleshanuhu do të pajis ty me përgjigje më mirë se çdo mundësi tjetër. Pra mundësia e të marrunit përgjigje nga Kurani është më e mrekullueshmja. E para ti nuk krijon varësi ndaj krijesave, krijon varësi ndaj Kuranit. E dyta merr një përgjigje që është edhe personale, sepse Kurani është me të vërtet një libër me fjalë, si më thanë, të limituar dhe me ajete të limituar, por mesazhet, shtresëzimit e tij kuptimore dhe përgjigjet që ai jep çdo njeriu janë të ndryshme, nuk janë të njëllojta. Prandaj ka ekole në tefsir, ka dietar që i mendojnë gjëra të ndryshme, ka një lloj pluralizmit apo në të kuptumin e Kuranit dhe e fesë islame. Siç duket muji i Ramazanit është muji mikpritës i shpalljeve në përgjithësi, sepse edhe shpalljet e tjera, sipas një transmetimi, sipas disa danave historike, edhe shpalljet e tjera kanë filluar me u shpall, pra në muajin e Ramazanit. Thuhet që edhe fletushkat e Ibrahimit alayhis salam kanë filluar me u dhanë atij në muajin e Ramazanit. Thuhet që edhe Teurati i Hazreti Musait alayhis salam ka filluar me u shpall në muajin e Ramazanit. Thuhet që edhe Injili, Zeburi Hazreti Daudit, Injili Hazreti Isait dhe gjithashtu Hazreti Muhamedit alayhis salam shpallja ka filluar me ardhur në muajin e Ramazanit. Siç duket ky muaj është muaj mikpritës i shpalljeve dhe duhet ketë me se zban një sekret të vetë, një gjë speciale ky muaj. Prandaj edhe është i veçuar në shumë aspekte. A mund të mendojmë që ose a duhet mendojmë që ky është muaji i ndryshimit dhe Kurani ose ato të cilët merren me Kur'an duhet të gjejnë ndryshim nga fillimi i Ramazanit dhe deri në fundin e Ramazanit, duhet të ndryshojnë diçka në vetveten e tyre, duhet të ndryshojnë diçka nga ana intelektuale, duhet të ndryshojnë diçka nga ana shpirtërore, por edhe nga ana e zemrës. Dhe këto besoj që duhet t'i kërkojnë në Kur'an apo jo. Të faleminderit që më fute në një shtek shumë interesant. Të gjithë filozofët kanë folë për ndryshimin që është në antikitet grek dhe të gjithë kanë rënë dakord me faktin që çdo gjë ndryshon, çdo gjë është një proces ndryshimi. Dhe ne nuk mund ta ndalojmë ndryshimin ton. Ajo çfarë ne mund të bëjmë është se mund të menaxhojmë kahun e ndryshimit. A do në me ndryshu për hajër apo do në me ndryshu për sherr. Dhe kjo ka shumë të bëjë lidhje dhe me njëtin, në fakt, se si njeriu qysh se qohet në mjes, me çfarë njeti zgjohet nga gjumi, a zgjohet me njetin e mirë, me njetin e falënderimit, me njetin e mirënjohjes, me njetin e besimit, me njetin që Zoti më dhuroi edhe një ditë më fali, si më thanë, edhe një mundësi që unë të jem më i mirë, sepse presupozohet që kur një besimtar është në rrugën e duhur, atëherë jetë gjatësia e tij, pra të jetu mundi të qoftë edhe një frymë është në hajrin e tij, sepse është një mundësi për me fitu sevap edhe më shumë. Padyshim ky muaj është muaji i ndryshimit, edhe Kurani famlar ka zbrit për me ndryshu individin, por edhe shoqëritë. Në fillim Kurani ndryshoi dhe pjeku Hazreti Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ky Kuran në formë valje ndryshoi familjen e Profetit Muhammed alayhi salam, Hazreti Hatixhen. Ky Kuran ndryshoi Hazreti Ebu Bekrin, ky Kuran ndryshoi sahabët me radhë, ky Kuran bani që atë zonë, atë po thonë djep të ignorancës me shndru në një djep kulture, në një djep qytetërimi, në një djep vlerash. Dhe në fakt Kurani ka ardhur pikërisht për të ndryshuar. Mirë po, për me ndryshu, do të thotë që ti me pas një raport siç duhet me Kuranin dhe për me pas një raport siç duhet me Kuranin, ti duhet me luftu pikëspari brenda vetes ato perde, ato pengesa, ato vese që ty të largojnë nga e vërteta, që ty të largojnë nga Zoti, që ty të largojnë nga misioni për cilin ti ke ardhur, siç thot Allahu xhaleshanuhu, ne kemi kriju njeriun
njerëzit edhe gjindë që të më adhurojnë mu, thot Allahu Gjelleshanu, për që ne të adhurojmë Allahun Gjelleshanu. Një në mënyrat për me pas një komunikim të mirë me Kuranin, aq të mirë sa Kurani me ndiku tek ne, është edhe pastrimi. Pastrimi i të gjitha llojeve, sepse Kurani ka Islamin përgjithësi, siç ju e dini edhe më mirë se unë, Hoxha Dili, profeti Muhammed alayhis salam për shemb në një rast konkret thotë që pastërtia është gjysma e imanit dhe besimit, dhe këtu nuk ka fjalë vetëm për pastrimin e trupit, sepse pastrimi i trupit është një gjë shumë e vogël. Këtu bëhet fjalë me pastru zemrën nga veset, me pastru mendën nga paragjykimet, me pastru moralin nga epshet dhe nga veset e këqija, me pastru çdo qelizë mundësisht nga gafleti, nga indiferenca, nga tjetumunit larg Zotit, pra nëpërmjet dhikrave, nëpërmjet adhurimeve e me radhë, njeriu me fut dritën e imanit dhe dritën e besimit në qenjën e tij, në çdo qelizë, në mënyrë që çdo qelizë me fillu me jetu në mënyrë të vetëdijshme, pra edhe ai elektron që sillet rreth protonit, rreth bërthams, si me thanë të atomit, me thanë Allah me ani, pra anin Allahu Gjelleshanuhu. Një në mënyrat ma interesante, ma të vjetra dhe ma të sofistikume të pastrimit, edhe fizik, edhe mendor, edhe shpirtnor, është edhe padyshim agjërimi. Dhe jo rastësisht agjërimi është obligimi këtij muaji. Agjërimi mund vinte për pastrim fizik, për të hall toksinat, për të hequr toksinat nga trupi, agjërimi mund të ishte obligim edhe një muaj tjetër, jo në muajin e Kuranit, sepse viti ka shumë muaj. Por siç duket, njeriu i cili do të merret në mënyrë më intensive gjatë muajit Ramazanit me Kuranin, ka nevojë më urgjente për pastrim. Dhe me që nevoja e tij është më e madhe për pastrim, në mënyrë që të kuptojë më mirë Kuranin, dhe në mënyrë që Kurani të gjejë rrugët e hapura për me depërtuar tek ne, është pa obligim mundet, kjo është një ndër mendime që un kam, do të thonë nuk them që vetëm kjo është një ndër mënyrat se si un reflektoj dhe mendoj. Në këtë formë, pra kur njeriu agjiron, Kurani gjen rrugën më të shpejtë dhe e gjen rrugën e hapun për me depërtuar në zemrën tonë, edhe zemra jon me mikprit, ajetin me mikprit, urtin me mikprit, fjalën Allahu Gjelleshanuhu tu largu të gjitha preokupimet e kota të parandësishme, qofshin ato dhe halal. Që ka dhe preokupime halal të cilat nuk janë shumë të rëndësishme përballë disa preokupimeve për cilat ne realisht kemi ardhur në jetën e kësaj bote. Edhe me dal me bëj xhiro, edhe me pi kafë me një shok, është një preokupim i bukur, domethënë sepse ti jetu shkëmby, jetu nda kohë një mikut, jetu shkum. Por ideja është se s'kemi ardhur në jetën e kësaj, nuk ka qëllimi final me dal me pi kafe. A mund ta kuptojmë kështu këtë paragrafin pa që sapo thatë më tepër që Ramazani në përgjithësi, me gjitha të çfarë sjell ky muaj i bereqetit, është një muaj i pastrimit, pra është muaj i pastrimit mendjes, është muaj i pastrimit të shpirtit dhe është muaj i pastrimit të zemrës, është muaj i pastrimit të veseve dhe duke besimtari apo besimtarët duke i realizuar të gjitha në këtë muaj të madh, në të njëjtën kohë pastrohet edhe shoqëria nga shumë gjëra të cilat e dëmtojnë shoqërinë, dëmtojnë marrëdhëniet mes njerëzve dhe të ngjashme këto. Për shembull, është hadithi i pejgamberit alayhis salatu wassalam, pra i cili thotë nëse të ngacmon dikush, të shon apo ku dëgjon të gris dikush ty gjatë kohës që je agjërueshëm, thotë thuaj un jam agjërueshëm, un jam agjërueshëm. Pra shmangju, por se në realitet kjo është një mjekim i një plagë mund ta quajmë ose diçka negative që ndodh pikërisht në atë shoqëri. Prandaj pra mund të shprehemi se është edhe një pastrim, edhe i shoqërisë, edhe i mendjes, edhe i shpirtit, edhe i zemrës. Pra është një format faktikisht që i bën Allahu Gjelleshanuhu me mirësinë e Kuranit dhe me mirësinë e agjerimit, pra njeriu, atij njeri i cili don faktikisht, sepse kush nuk don, kam idenë që nuk ka kush e bën. Apo ja. E ritheksoj sepse më duket shumë e rëndësishme që unë e njoh njerëz të cilët e njohin Kuranin më mirë se unë në pikpamje të informacionit. Orientalistët për shembull. Janë orientalistët të cilët e studiojnë Kuranin dhe paguhen me shumë të jashtëzakonshme që me i dhanë interpretime të atilla Kuranit që një besimtar nëse nuk e ka diturinë e duhur edhe me hi në shtigje keq kuptimi, mendojnë me i vu përpiqen me mundohen, si më thënë me i vu dy ajete që në dukjen si përfaqe janë sikur konfliktohen me njëri tjetrin dhe nuk mjafton me i dhanë kohë leximit fizik të Kuranit. Domethënë duhet pikëspari
Allahu Gjellëshanuhu e kultivoi dhe e stërviti profetin Muhammed a.s. Qysh para se me i dhanë Kuranin, e stërviti e edukoi me disa gjana, e bani gati në mënyrë që kur të vite Kurani ai me kenë gati. Edhe profetet e tjerë para se me marrë shpalljen kanë bërë xherime edhe përpara në mënyrë që kur të vinte shpallja me i gjetë ato me nefs dhe me ego të ram, të ulën, mos me i gjetë në kulmin e energjive tyne fizike, po me i gjetë me urti, me i gjetë të modestu, me i gjetë të thjesht, të largum nga ajo energjia që ne na duhet në përditshmëri për me mbijetu, për me mbi ekzistu. Sigurisht që edhe ajo energji është e krijuar prej Allahu Gjellëshanuhu dhe ajo e ka një funksion në jetën tonë, por në momente dhe në periudha të caktuara, siç është për shembull muaji Ramazanit, ka shumë rëndësi që kjo lloj energjie, ajo energji që ne na merr përpara në përditshmëri dhe që ne i vëmë, si më thanë, piksunim vedit që me ju përgjigj me njëkat e gjatë vitit në muajt Ramazanit me kenë ma e maturume dhe ma e përmajtën, kurse sa i përket pastrimit, gjithmonë ka një metodë pastrimit kolektiv dhe sigurisht që metoda ma mirë për me u pastru si shoqni është që njeriu me fillu me pastru vedin edhe me fillu me pa problematikat që ai njeri ka në vetvete. Një person i cili është i jashtëm, që rrin të pa vetëm tmetat e tjerëve, rrin të pa problemet e tjerëve, rrin të pa ai është në bidat, ai është në haram, ai nuk e din kyt, ai është ignorant, ai është pra kur ka vetëm ankesa për tjerët dhe nuk e lini herë të anku për veti, ndërkohë që ne jemi dëshmitar që vetvetja pra vetja është një gjusja më e keqe e jona. Ma parë në lin të hujt, ma shumë në lin të hujt se sa veti. Sepse nefsi është jashtëzakonisht inatçor, ajo egoja mrena për mrena njeriut, kur nuk kultivohet, kur nuk farktohet, kur nuk edukohet nëpërmjet adhurimeve të ndryshme, është shumë kokfort, i ngjan dynjas, i ngjan jetës së kësaj bote që nuk ngopet kurrë, sa do t'i jepësh ti asaj, sa do të përpjekësh e nuk të jepet, nuk të dhurohet. Prap si me thënë duke sikur ke punë me ba, prap duke sikur s'ke kur gja. Sa ma shumë vrapon masaj, është ma shumë të ik, edhe ti është ma shumë vrapon, ndërsa vjen një moment që i shtrihesh me vdek, me dorëzu shpirtin dhe vren që kohën tane ja ke dhënë gjanave të kota. Sepse të gjitha gjanat e kotat kanë braktisë në këtë moment kaq decisiv, përveç Allahu Gjellëshanuhu, të gjithë zotrat e rrem që kanë marrë vëmendjen tane, kur them zotrat e rrem, i kërkoj në gjusit edhe teleshikuesit mirë kuptim, e tham në thojza, zot është si mbas Rumiut, për shembull, një dietari shumë të shumë islam, një poeti dhe dietari fakihu, zot është është çdo gjë që ty ta ka marrë mendimin dhe ta ka marrë preokupimin. Pra në qoftë se një gjë ty ta merr pjesën më të madhe të ditës, ta merr mendimin, ta merr qenjen, ta merr qendrën, ta merr pra ekzistencën, ta merr kohën, ai është Zot, pavarësisht se ti mund të thënë Zoti është Allahu dhe nuk e pranon që Zoti është ajo gjë që ty të mërmenden, por Romiu thotë në fakt, realisht Zoti jot është ajo çfarë ti mendon. Nëse ti nuk mendon për Zotin, nëse ti nuk qohesh me dëshirën me taku Zotin, nëse ti nuk e përmend 24 orë Zotin në mënyrat nga më të ndryshme, sepse nuk është problem vetëm mu fal namaz. Do të thonë me shkon në xhami me fal namazin 10 minuta më dhej medal, siç thënë dietarët e mëdhej, namazi fillon mos i del nga xhamia. Atëherë pra ti në xhami e ke filluar namazin, por nuk mbaron namazin në xhami. Namazi fillon masi ti del nga xhamia nëpërmjet modelit që ti servir tjerëve dhe modeli më i mirë është modeli i pastërtisë shpirtërore dhe modeli i njeriu që është i pakënaqur me veti. Jo që është i pakënaqur me tjerë. Se më keni i pakënaqur me tjerë kollaj. Po kur nuk të nin veti, kur nuk nin evladi jot noshta, nuk nin noshta gruaja jote, mos prit me të ni ai tjetri në xhami që mund të ketë edhe hallë më shumë se ti e familja jote. Pra pikspari banu gjej rrugën vetit. Hapja rrugën i herë vetit. Lufto me nefsin, sepse lufta më e madhe thot profeti Muhammed a.s. është lufta me veti. Dhe lufta më e madhe që bëhet me nefsin është uria, lufta nëpërmjet urisë. Uria e lodh krenarin dhe mendjemallësinë tonë, ja ul nivelin kokfortësisë saj.
Sepse kur ulet kokëforcia mbrana vetit, atë fillon Kurani dhe merr situatën në dorë dhe jep direktivat. Kur tham Kurani nuk e kam fjalën thjesht një libër, Kurani është fjala e Allahut xhaleshanuhu, është autoriteti i Allahut në ne. Dhe unë me Kur'an nuk kuptoj vetëm librin e Kur'anit, kuptoj edhe mesazhet që Allahu xhaleshanu ne na jep në përditshmëri, sepse ajet dhe verset, ajet kuranor, ajet do të thotë shenjë, por shenja është çdo gjë në jetën tonë, shenja është edhe një fukara në rrugë për shembull, i cili tu kalu, ty të kërkon një ndihmë dhe ti mendon se s'ke kohë, se tu marrë të me punë tuaja, kujton se halli i tij nuk është edhe joti, kujton se Zoti është vetëm afër teje dhe nuk është afër atij, po në fakt Allahu xhaleshanu është më afër nevojtarëve se sa afër nesh, sepse ne nuk jemi në gradin e nevojtarit ndoshta. Ne e kemi arrit, si më thanë, një grad ku ndoshta nuk i lypim kujt diçka, po e tjetër mund të jetë krejt i pa shpresë, e tjetër mund të jetë jetim. Dhe nëse ti fillevin je agjërushëm, rrin tu marr të ndinë vetëm me punën tuaja, ai tjetër të kërkon të lyp diçka, si më thanë konfidencë dhe ti dhe agjërimi jot nuk të shtyn me nejt në shqetësimin e hallit tjetër, do të thotë për ç'nevojë ka Allahu xhaleshanuhu për një krijesë të rritur. Por nuk arrin agjërimi qëllimin e tij, nuk arrin Kurani me dëbërtu mesazhin e tij tek ajo çfarë duhet të realizojnë faktikisht tek krijesa e njeriu. Ti gjatë agjërimit e vren që një nevojtar i të mirëve të Allahu xhaleshanuhu, atje një person tjetër që fukara agjeron tan vitin. Pra është nevojtar tan vitin. Dhe Ramazani për mua më duket manifestimi më interesant dhe më i thellë i njënit prej emrave të Allahu xhaleshanu që është shumë i bukur, emrat janë të bukur, emrat më të bukur janë të Allahut. Është emri Es-Samed. Es-Samed do të thotë gjithçka, gjithkush, çdo krijesë i përgjërohet vetëm atij deri në mshim. Pra çdo krijesë është nevojtare e Zotit. Dhe në muajt Ramazanit manifestohet kjo Es-Samed. Allahu xhaleshanuhu këtë esma dhe këtë emër e manifeston në mënyrë më të fortë në muajin e Ramazanit, kur ti njihesh i lodhur para iftarit, ndoshta ke pas luhatje tensionit, ndoshta ke pas një lodhje të veçantë, ndoshta një pjesë të ditës që ke kaluar edhe rat, ndoshta ke vuar re që të ka hub forca, ke vuar re që në thojë se po kalon një mini pleqni, pra sikur plaku që s'ka takat me bë diçka, Ramazani ta ofron me pas përvojën edhe kur të plakësh, domethënë, sidomos ditët e para kur ka njeriu luhatje tensionit, kur ka një lodhje të paktën të unoll, kur nuk e pres muajin e Ramazanit me agjërim, kur e filloi agjërimin, si më thënë, në muajin e Ramazanit, më shkakton njerëz zakonisht shumë trazime. Në realitet këtë kemi bërë provë edhe gjatë Ramazaneve, që kemi agjëru verës tu larg dyftërsisë, Allahu na fal inshallah. Por të gjitha ato agjërime, të gjitha ato muajt e Ramazanit të cilat i kena kalu verës, unë flas personalisht, Allahu është dëshmitar, pra sikur e kemi shijuar atë agjërimin shumë herë më tepër, sidomos mas drekës. Edhe drejt iftarit, pra koha drejt iftarit, pse? Je lodh, ki pasi punë për jashta, temperaturat për jashta kanë 35, ndoshta edhe 40 gradë, dhe aty e keni ti përmend atë nefsin, atë egun tonë duke ju nënshtru agjerimit, duke ju nënshtru gjithçkaja. Në këtë kontekst është totalisht e saktë ajo që thot Allahu i shpëlbesë të mira. Muaji i Ramazanit më futet prap në shtek dhe më ngacmoi prap me fol diçka, është edhe muaji i dashurisë, sepse ai muaj që ka sakrifisa shumë dëshmon edhe për dashuri të madhe, sepse një person që s'ka dashni nuk mundet me bërë sakrificë. Dhe agjërimi, i cili bëhet me rregull, bëhet në mënyrë sistematike, unë nuk du me hall në pesimizëm edhe me zhvlerësu agjërimin e aty në të cilët thjesht agjërojnë dhe nuk bëjnë punë tjera, por ideja është me kuptu që gjithsecili prej nesh ka mangësitë e veta dhe ka punë me bë dhe nuk duhet mundi kurrë mirë me një adhurim. Për shkak ke fal namazin dhe ky namaz nuk duhet më kthy në arrogancë dhe me thënë unë e kryeva detyrën tem me të duk veti më mirë se tjetri, ose fillevin ti agjeron atij tjetrit Allahu që ka bë hala risk me agjeru, ti nuk ke pse e përçmon atij tjetrin sepse ti nuk e din njëra Allahu ata ka pranuar agjerimin ty dhe ti nuk e din që ai tjetri ndoshta vitin tjetër mund bëj një agjerim që mund të jetë agjerim më i mirë se i gjithë jetës tande ndoshta. Atëherë kemi marrë tek pyetjet e fundit ndoshta, do të ndesha të jam kuriozuar dhe desha të dini, a ka ndonjë metodë ose a ka ndonjë normë që muslimani i cili mundohet me u angazhu me Kur'anin, pra gjatë muajit të Ramazanit, të cilën duhet ta ablucojë, pra një normë ditore ose a ka një metodë
e cila është më e fryqme për të arritur si thonë qëllimin për të lexuar komplet Kur'anin. Ose a duhet të Ka lexojmë shumë metoda në fakt, Cila ka shumë metoda. Cila mund të jetë më frytëdhënëse ose më Për praktike. momentin, faktikisht. po më Sipas mendimit thet, tuaj. po më thet intuita me vun pa njënën prej tyne, me duket shumë interesant ajeti e në cilin Allahu xhaleshanu thot kur ju të zbatoni ato që dini, jam unë, pra është Allahu ai që do të na mësoj ato që nuk dim. Pra me lexu Kur'an dhe mos me pafund dhe mos me kuptue si rezultat mos me zbatu kur gja, do të thotë që ti po i thu Zotit mos mëso kur gja. Pra, ne nuk na duhet shumë sasia, na duhet cilësia. Për shembull, dhe me kuptu një sure dhe fjala vjen lexova ajetin e parë surës. Ajeti i parë surës mësovi ty me fal namazin. Kape një surë ose e hapi Kur'anin në mes. Dhe vune re që aty ajeti flet për faljen e namazit. Për pa e falë ti namazin, nuk të mëson Allahu gjatë tjetër që. Tjetër treti. Kur ti të fillosh ta kesh, si më thanë, në qenën e vëmendjes namazin, kur ti ta ruash namazin, fillon dhe namazit fillon e truj ty, atëherë fillon edhe Allahu të të mësu gjanë tjetër mënej. Dhe fillon kap një ajet tjetër, ajeti tjetër thot me dhanë zeqatin, për shembull. Kur ti të fillosh me dhanë zeqatin, Allahu thot, robi jem, ma zbatoj urdhnin tem. Kjo do të thotë që unë do t'i mësoj prap diçka të re robit tem. Kjo marrëdhënie me Zotin ton, marrëdhënie cilësore dhe marrëdhënie robnie, pra kur pronari ty të jep një direktivë dhe ti thu ej vallah, do të përpiqem me bë maksimumin dhe e shndron në stilin tënd të jetës, në stilin tënd të përditshëm të jetës, atëherë Allahu xhaleshanuhu ka me të mësu për ditë e më tepër shumë nga Kurani. Unë mendoj që nuk mjafton me u lexu Kurani në mënyrë mekanike, por duhet e para me lexu kuptimet e Kuranit. Kuptimet lexohen tonë afër aty në njerëzve që dinë më shumë, por edhe tu ja besu Zotit. Pra me lexu dhe më thënë o Zot kërkoj ndihmën tënde me kuptu këtë, dhe Allahu ta fut në shtek se s'ban kuptimin ati, se atje kur ti ke ma shumë nevojë nështë, sepse ti mund të kërkosh edhe i gjapë përsi nësi e gati me e ditë, sepse dituria të ngarkon me i përgjësi. Në momentin kur ti ke me e ditë i gjapë, do të ngarkosh me përgjësin për te. Se dakor ti ke kuriozitet me ditë, po kur nuk e zbatan, atje ke gjyna për atë punë. Mua mirë di sa mundesh me zbatu, mos u zhyt shumë, e mandej me të vel komplet, me të bërë si një qasje filozofike dhe mos me dal kur prej teorive, se ka shumë, mund bësh edhe teori, mund bësh edhe filozofi me Kur'an, mund bësh edhe mrekullinë teorike, po Allahu xhaleshan nuk ka nisë me u bë filozof, as nuk ka nisë jetën e kësaj bote me u bë një teoricien, në ka nisë me u bë rob ti. Në qovë se teoria ty të banë marë rob të mirë ndaj Allahut, okej, është në rregull, po problemi është mos na largojnë, si teorizimit mos na largojnë prej punës tonë, prej adhurimit, prej njohjes Allahut. Allah shpëlbetësit mira. Ne kemi marrë fundin e asaj kohës e cila ishte në dispozicionin tonë. Përpara se të mbyllim programin, unë do doja për të gjithë teleshikuesit, për të gjithë ato që na dëgjojnë, do doja mesazhin tuaj për këtë muaj të begat të Ramazanit. Cili është mesazhi juaj? Mesazhi im është ky që për me lexu, për me kuptu Kur'anin, duhet njeriu me kuptu faktin që edhe vetë është një Kur'an që pret me u lexu. Duhet me kuptu mirë faktin që edhe universi është një Kur'an që pret me u lexu. Dhe kur këto 3 Kur'ana bëhen bashk, atëherë njeriu fillon me kuptu jetën krejt ndrysh, fillon me e shiju besimin krejt ndrysh, fillon me depërtu dhe me u thellu në çdo ajet, në çdo shenjë, në çdo mesazh që Allahu xhaleshanu na jep. Allahu xhaleshanu nuk është larg, është afër, lum ai që jeni Zotin afër dhe lum ai që jeton me dhikrin dhe me përkujtimin e Allahu xhaleshanu në çdo sekond. I lutem Allahu xhaleshanu për veti, por edhe për gjithë secilin prej jush që jetën e kësaj bote me e kalu si besimtar. I lutem Allahu xhaleshanu që në frymën e fundit me na lehtësu momentin e vdekjes dhe me vdek me shprehjen la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. I lutem Allahu xhaleshanu që me na prit me melekët e tij të mëshirës dhe të faljes. I lutem Allahu xhaleshanu që ky program, kjo intervistë me kanë sebeb me u bashkak për me fitu kënaqësinë e tij. I lutem Allahu xhaleshanu që këtij rrugtim, këtij program, këtij investim dhe kësaj gjaje kaq bukur Allahu më dhan breqet dhe mirësi. Miu dëgjoshim dhe miu takoshim inshallah në programe të tilla. Amin. Allah shpëlbet me të mira. Ishim me imamin e xhamisë së Plumit, Hoxha Joni nderuam, teologu Alban Koali, ku
foli dhe përmlodhi shkurtimisht atë mirësinë dhe bereqetin e Kur'anit në muajin e madhërueshëm të Ramazanit. Duke lutur Allahun Azza wa Jalla që të na bëjë nga ata të cilët përfitojnë edhe nga agjerimi dhe shumë adhurime të tjera gjatë Ramazanit, por se na bën edhe nga ata të cilët merren sa më tepër me Kur'anin famlar dhe e marrin Kur'anin si udhërrëfyes në jetën e tyre. Lutim Allahun xhalla shanuhu na bëjnë pjesë e hadithit të pejgamberit alayhis salatu wassalam, i cili ka thënë: "Më i miri për jush është ai i cili e lexon dhe u mëson Kur'anin të tjerëve." Amin. Duke ju lënë takim në emisione të tjera, ju lënë amanet të Allahut. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.